Rosti kishte ndodhë në orën e 5. Vojza ka kërku leje për mësuesës në klasë me shku në banjo. Del, shkon në banjo, banjo është pushtë, e keni po, hynë mrena nuk punojnë qeshmet. Një klasë mandej, vojza shkon edhe thirë punëtorin teknik, eja edhe shaj e ujnë. Del, vjenë të hyrja tjetër, në ashtë ta keni po të ku është, el shan ujnë, mirë po, një qeshmet janë defekt, edhe qeshme që ka posë mi pastru durët vojza, nuk ka punu. Ka hi mrena, e ka rëgullu, edhe krejt ka ndo 7 sekunda, në bost kamerav që e në vërtetu për i policisë. Edhe ka dalë. Qa bo mrena, nuk ti. Del punëtori teknik, shkon vendin ku ka qenë të punu, kur vojza, kur del, kamera nalët. Po tani e nëzomë të ju nëgjit në katë dytë atje, shkon në klasë, e kryin atur, masa sajore tani e lejmërën rastin, më ka kërku mu, si më këngëto, e lejmërën rastin të kujdestari i ditës rastimi, edhe të kujdestari tjerë. Pas e ka dhonë deklaratën në vojza, e thira edhe edhe deklaratën, me ka thirë prindi. I këmë thonë e janë shkollë, e këmë thirë edhe Hasan të planën është në komision disiplinor, e këmë lajmëru drejtërishën e shkollës, qështu ka ndohë rosti. Drejtëresha ka thonë, ti duesh me lajmëru policinë. E këmë thirë policinë, ka orë policia, kanë marrë tre policë, i kanë marrë deklaratat, dy deklaratat, ka qenë aty, prindi ka qenë aty. Mi kanë marrë deklaratat, kanë marrë policë tjerë, e kanë marrë deklaratat, edhe hetust, edhe hetuse. Hetusja, me siguri kanë marrë vojtë, së një më konë me ata policë aty, marrë të tjerë. Deri në ora 6 nduket, nëse zgaboj, në 6:10 me tre policë edhe një tjetër e kanë qenë në zyre, ty i morë kamerat incizimet që kanë. Tash, rosti është i lajmëruar në DKO, rosti i lajmëruar polici, çka vendoset na e polit mirë prisëm. A unë deklaratën, ka thonë që unë kur gjusë kom pajsë, asë nuk kom folë kur gjusë, jom hi e kom regullu, që e shmen e kom shuhun, jom hi e kom regullu atë pjesën edhe ka dalë. Edhe shumë mirë shijet nga mirë që ka dalë, që jetë ka dalë. Vojza, thetë, ka të ndu më më prekë. Ka qenë punëtor i vymë, kur një rast, nuk e kom dëzhu për ti, kur asë një rast. Ka punu zdoherë, qka i këna dhonë për detyrë e ka kryë. Për gjendjen e vojzës, e këmë posë këtë prindin së të të, ta është pëse se orë në shkollë, tha që s'kam gujtë më orë, nuk më ka thonë që është keqë.